Janë dokumentet e cilat pasqyrojnë krimet që Serbia i kreu në Kosovë në fund të viteve të 90-ta. Pikrisht në 16 vjetorin e pavarësis, ato u dorzua në institutin e rifunksionalizuar për krime lufte. Kryeministri Albin Kurti tha se nga sot, se cili mund të dorzoj materiale të mbledhura mbi krimet gjatë luftës e që instituti do t'i arkivoj. Këto materiale do të arkivohen, do të shërbejnë institutit në hulumtimin e krimeve të kryera gjatë luftës, e kështu që sot juftoj që të gjithve të bashkoheni në këtë nismë shumë të rëndësishme. Qëllimin e kemi të përbashkët për institucionalizimin, mbrojtjen dhe ruajtjen e kujtesës kolektive. Dokumentet të cilat njëherë janë të parat që dorëzohen në institut, për drejtorin Adlej Hetemi tregojnë faktin se paqja dhe drejtësia janë vlerat që mbron Kosova. Ceremonia e sot me pranim dorëzimit të dokumenteve të para nënkupton jo vetëm një hap të rëndësishëm në dokumentimin e krimeve të luftës, por edhe një zotim për të mos harruar kur viktimat dhe për të ndërtuar një të ardhme më të mirë në bazë të së vërtetës, drejtësisë dhe paqes së qëndrueshme. Megjithatë, shumë dëshmi e faktit të krimeve të kryera nga shteti serb u tha se kanë humbur. Shumë dëshmi dhe fakte në kanë humbur, duke bartur prej një venin e tjetër ven, duke në ruzë zyret, në pamundësi për ti rujtur. Por tash, zyra jun dhe të fënd tërë materialin që ka dhe të institutit për krime lufte. Teksa Kryeministri Albin Kurti përmendi padim për gjenocid, në luftën në Kosovë mbi 10.000 civil besohet se janë vrarë, ndërsa mirat të tjerë janë zhdukur. Të pagjetur mbetën mbi 1600 persona, shumica prej të cilëve shqiptarë.